Zajmi, kërë ke më furi nga ekipet? Unë Italinë... Së shma jo Italia që manë menti? Jo, Italia, sepse jam shumë dakord me qëfar tha Shulku, Spanjën e njojmë... Italinë pak me brekën për këmbër, Italia është një skuadër që nuk donë të asnjë të kishtë në grupë. Sepse është një skuadër me një potencial të madh, një skuadër me histori, një skuadër e surprizave, atëherë kur Italia mendohet që mos tjetë më dobët se çdo ekip tjetër, Italia ka marrë kupën e botës, ka dalë kampion Evropës. Me tre barazime ka dalë kampion Evropës. Pra dhe e konsideroj ekipin më të vështirë se askush nuk e parashikon se çfarë Italia do të kemi. Nëse Spanjën ja njohim edhe pse nuk i luan një ndër lojtarët kryesor të dëmtuar, që është një humbje e madhe për Spanjën për këtë eveniment. Por që Italia është ekip jashtëzakonisht i vështirë, jo për ne, por për Spanjën dhe për Kroacinë. Por shumë e shumë arsye, sepse si thash, që Italia është përveç traditës që ka, është e pa parashikueshme. Po për ne, kë ke frikë më shumë? Cilët nga ekipet? Si për ne? Do më në përndeshit që do bëjmë ne me këto tre ekipet? Po do të me që me Italinë të parën.